Pak ditë para zgjedhjeve, janë shfaqur raste të shitblerjes së votave. Një video e publikuar në rrjetet sociale nxjerr zbuluar pazaret që bëhen gjatë fushatës elektorale për subjektet politike. Personi që shikoni në video, Agron Duraj, komunikon përmes telefonit me Kristo Agalliun dhe bien dakord që të paguajnë 10.000 lek për vot dhe 5.000 për karburantin. Me nalë, me tëra gjera dhe ke 4 votat. E bërë, që mi lek e shtupë, më se shumë. A, e tja marim kod, pa, ja marim, po, e shtupë, që mi lek. Po, mire, ti 2 votat ke. Unë kam 4 votat. Unë kam 4, pa. Po, mire, unë kam makine, se du makina tjone. Mos me di karburantin, e? E se kështu t'jo, ma, për urë pazarit, në e nëjë kegje. E dhe 100.000 lek e dhe 5.000 lek nasë. Haj, pazarit fundi. Gjatë bashkëbisedimit nuk përmendin asnjërin nga subjektet politike. Pas publikimit të videos, policia ka arrestuar 52 vjeçarin Kristo Agalliu, ndërsa 61 vjeçari Agron Duraj po hetohet në gjendje të lirë. Sipas kodit penal, persona që ofrojnë shpërblime për vota dënohen nga 1 deri në 5 vite burg.